e njëjta gjë me zotin Kuzo. Kozonjos monin qofse e ushtron në detyrën e presidentes vendit. Ashtu si që para shef pushtetute, aje mundet me balansu. Mirë po në qofë se zonja smonit tani, të në pozitën që është, hynë, themi dhe reagon të i gjdo gjëje, hynë konflikt me gjithë, në vend që të hynë në bashkëpunim, ajo hynë me gjithë, polemizon me gjithë, dhe brenda edhe jashtë, që nuk është roli presidentit, ose i presidentës, në i kemi pas presidentën një ahjaka që i ka ushtruat pozitë presidentës, ka ardhë prej Ministrisë punëve prej policisë, zavënës drejtoreshe e policisë, s'ka pas lidhje me politikë, mirë po kërë është mo presidente, pas taj e ka ushtru dhe tyren e vetë mënyrë të mrekullushë. Shumë e kujdeshme. Shumë e kujdeshme ka qenë. Ka qenë te për bashkëpunuse. Zonë Asmoni nuk është këtilë. Ka qenë e sjellshme, ka qenë edukume, ka shku jashtë dhe kalon për shtypje shumë të mira. Do të kërkuj si ka shku me i mojtë fjallim atje, si duhet të silen atje, u mundu me përfitu diska për Kosovën, i kalion për shtypjet mirë. Zonja Smoni, jo, Zonja Smoni të regodhë shumë konfliktuose, dhe s'pun me jetu, themi në qofse nuk finë konflikte me diken, në qofse heçdorë nga kja, edhe kryon bashkëpunim, kryon urat mirat bashkëpunim me partit politike, që janë edhe në themin pozitë, edhe në opozitë, sepse ajo aty nuk e përfaqëson opozitën, nuk është simboli unitetit. Nuk është edhe simboli unitetit. Ka kuptim edhe termi për shkak se edhe ka marrë vota jashtë koalicionit. Pa votat e LDK-s, bie fjala, do të zgjidhej presidente. Ç'është bë? Edhe pa çollë bile ka luftu më afër shumë, thotë, ja sigurova natën 3. Tre vota tash po dosh më çot telefon. Po ankohtë se spilem rot në telefon. Po gjona që ndodhin me pa çollë, do të ka ndodhur më herë. Kretë keni provuar ne këto. Zonja Smoni, ko në fundit të krenu, thë që në fakt, këtë pushteti i aktual, krenuat që s'po bëjmë shpenzime, thë. S'po hargjojmë drejka, darka, naft, pra e kanë kështu krenari kryesore, pra qështjen e shpenzimeve. Këto shpenzimet në lidhen me ushtrimin e detyrës. Mund të themë se asun s'kom bërë shpenzim, asë në shpenzim se këmë bërë priparas publike për nevojët një personal. Se dhja kom hangër njëra jo, për themi për 2 vjetë, gjysma për 3 vjetë sa kam qenë kryeministër, me parët publike në zyrën time. Gjithmonë kom pagu vetë, do të kom blie, kom dalë, vërtet s'kom dalë vetë me blie, po dalëshin tjertë mirë, po gjithmonë në atoj kom bërë me gjepë timin, jo me para publike. Edhe kërë me shku jashtë, jo mundu maksimalishe të kujdesim, themi që logaritë, ose faturat mos jenë, edhe mos shpenzojme për diçka që s'duhet të shpenzojme. Mirë, po në qofë se shkon jashtë, atër ti ke shpenzime, sepse mund të kesh partnere me cilë duhet të ullesh, të drekosh, të shpenzosh, janë shpenzimet për hotel, janë shpenzimet hotimeve, do të të cilat nuk i kam shqyqun, tash me hyjë dhe me thonë, hajde se duhet këto t'jen 2.000 euro apo 3.000 euro, mirë, po do t'jen sa janë, po na ta bëjmë punën, me ndoj se dhe tjertë kanë gjënë sjellë të njëjtën të mirë, kështu që nësë mund të krenohemi shumë që të japim një fakturë, vërtet një logari 2-3 mjërë që këtojnë shpenzime të unë, nëse pëso është më rëndësit, do të qka po arrim ne, qka i kemi ofru ne, qka kemi përfitu ne për Kosovën, nga vizitat që janë bërë jashtë. Në gjënë të shoj periudën, në objektivisht, s'kemi arrit kur gjënë, s'kemi arrit asë një njohje ndërkomtare për Kosovën, s'kemi arrit asë një marveshje ndërkomtare cilë është e mirë për Kosovën, s'kemi arrit, do të hapim asë një proces transition për Kosovën, të ashtë,